Për pjesën e intervistave që unë ja pensaj shëntim për ushqimet, nuk i them dot jo. Bilet se janë disa mikesha që më thonë, pse shkërë ti pa lekë aty? Si mund shkërë ti pa lekë aty? Bol ke shkuar pa lekë, ke 9 vite që delë që lartë e poshë, no. Është qëllimi im, është misione im. Thjesht për ti ndërgjegjësuar se çfarë po bëjnë me të ndërgjegjësohen, ta them më sakt, që varrin e tyre po e hapin me lugë dhe me pirun. Ky është qëllimi kryesor, se në momentin kur fillon procesi i ndërgjegjësimit, atëherë do vi një moment që thon hey stop se, ore paska drejt djola, paska drejt e klientit. Dhe aq më tepër sot që manipulimet e ushqimeve janë të pafundme. Flas edhe për botën bimore këtu. Megjithatë, të marrim si është ajo midis dy të këqijave zgjedhim të keqen më të vogël. Domethënë, mund të rriten dhe bimët që janë me hormone. Por nëse edhe kafshët detyrimisht, por këto hormone që injektohen kafshëve, edhe efektet anësore të tyre plus mishin që ne e marrim, janë shumë herë kanë domethënë efekt më të keq tek ne, edhe janë shumë më vështirë të largohen nga trupi jon krahasuar me ato të botës bimore. Kështu që kjo është përqafoni klorofilin gjithmonë dhe gjitha fillon nga edukimi frigoriferit dhe ta dish e Glenn që se kjo të vite do të ngellet pa dyshim edukoni frigoriferin është fjalla ime edukoni frigoriferin. Atëherë ne kemi dysh nga kjo nga ky moment kemi dy shprehje shumë bukura. E para kjo fundit edukoni frigoriferin dhe e dyta është që shumica e njerëzve jo, kjo ishte më fort. Për çfarë klorofilin, okay. Shumica e njerëzve po e hapin varrin e tyre me lugë dhe pirun. Super Mario mbaj shtim. Okay? Pra, kjo është për të bërë citat. Pra shumica e njerëzve sot po e hapin varrin e tyre me lugë dhe pirun. Ma elaboro pak më shumë. Çfarë do thotë ti hapësh, ti bësh varrin vetes. Ti bësh varrin vetes me lugë edhe me pirun, do thotë që ti me një vedije të plot, pavarësisht se ke informacionin e duhur për ushqimet, se cilat janë ato që duhet t'i hash dhe cilat janë ato që nuk duhet t'i hash, ti zgjedh të marrësh ato që e di që të bëjnë dëm dhe kështu i hap varrin vetes. Unë jam bërë që si inspektor gadget ku shkoj kështu në market. Biles atje në Kosovë, ata që janë aty të futa perimet, janë që erdi kjo. Sepse unë i shof, i kontrolloj, i kërkoj edhe certifikata për avokado. Shumë mirë, pse jo? Nga kanë ardhur këto avokadot, nuk kam pesticide. Pra, që në momentin kër ne futemi në market, ne me duart tona i marrim me glend. Ne me duart tona marrim një, po them kot, një patatin, ose një ushqim të pashëndetshëm, ndërkohë që mund të marrim një ujë. Ose mund të marrim patate, mund të marrim brokolin, mund të marrim sallatën jeshile. Dhe gjitha këto, se shiko kush është dëmi tjetër që ne i bëjmë vetes. Ne edukojmë nga aspekti ushqimor keq edhe fëmijët. Shumë vërtet. Si të shi themi, ne t'i këpusim suflaqen këto dhe themi ha brokoli t'i themi fëmijës, po nuk mundet fëmija. Do me thënë aty është gjeneza, të marketi. Pra momenti që hynë market... Dhe pastaj t'i frigoriferi. Po, në frigoriferi do mbushet me elementet që ti ke blirë në market. Të shi, në qofë se ti ke frigoriferi me një qokolat, edhe mua më shkon goja lëngë për një qokolat. Qoftë se kam aty do ta marr do ta hajë. Zezë të mirë tani, edhe unë ha. Ajo është e shëndetshme. Po, pra. Dakor, ajo është çokolada është bim, kjo është shëndetshme. Po. Se o broma kakao është avë, është bim. Domethënë, në këtë moment të gjitha këto përzjedhje ushqimore, ne nuk jemi vetëm ato që ham. Ne jemi ato që asimilojmë, ne jemi ato që tresim. Dhe një ushqim i pashëndetshëm nuk është një ushqim që tretet. Është një ushqim i cili ngelet në zorrën e trash. Vite me radhë ngelet.
Dhe vjen një moment që zorra trash, nuk përthith më nutrient. Futi ti avokado sa të duash. Futi ti selinoj sa të duash, thotë kjo selinoja, rrofta puthin në ballat. Po do flasim për selinon. Do më thënë, në momentin që blokohet kjo zorë, ne nuk i përthithim dot nutrientët që ne në duhen. Edhe ndodh kapsliku, gjë me voçkël. Ngelesh kaps. Ndodh inflamacion i zorëve, ndodh dhe kancer i zorës së trashë.